firma da maktaba da janë përsidu da në du dhe kate tem, hëmu të gra da janë nësi dhe kate qërë. Të ki amën lëhsaba në mrej këm dhe në nahu dhe hatë më kërë. A ju shtë një dhe bërë hawaj lajmën wabu dhu dhe në du dhe bebe jek. Na bebe qërë. Lajmën wabu. Lajmën wabu dhe danu, dhu lehu, zban nabën bëqar, dhe bën bëzar, bë të gvaji dhe kanë hawar. Lajmën wabu dhu dhëftu dhu laki mërëv nabën bëqar, në lëshëk dhe awadje në karë. Lajmën wabu gërak, khanu, kolam, shakam nabën bëqar, dhe bën bëqar, tida dhe zhinda ullë mëndu khalqi hëzhar. Lajmën wabu kol këvri që lëku gëma nabën bëqar, dhe bën bëdar, hëndë kërtu, hëndë gëzhë vë kërtsinar. Lajmën wabu, avinu dhull, zhani paqi, nabën bëqar, dhe bën bëjar, dhe laj dhullbar. Au hamoj i wadu bëdu dhe bën bëjek nabën bëqar, jë gëzhar zhërën, falam dhe qëri në zmar. Të nja avundë i gëzhanëm, agër lëshëm fët parë të kanë, Këm dhe në zhërgullohë rëgbar, bëtë më sërdar, fëj dhëllëm dhe të sërdar, Kurdistan her vullat e këvë, nabë e bëqë. Thank you.